Pallati në bulevardin kryesor të qytetit të Durrësit, i njohur nga të gjithë në qytetin bregdetar si Pallati i VIP-ave, po vazhdon të rindërtohet pas shëmbjes së godinës, si pasojë dëmtimit nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Por, rindërtimi i objektit përveç se pritet me padurim nga pronarët, gjallë kërshëri në lidhje me katin që do të ndërtohet më shumë se sa kishte Pallati para tërmetit. Zona është një nga më të preferuarat dhe në sajt të ndodhjes në një nga pikat më të kërkuara, çmimi i objekteve këtu është mjaft i lartë. Po me pallatin e VIP-ave çdo të ndodh. Kush do të vendoset në apartamentet që do të ndërtohen më shumë se numri i zhbanorëve që jetonin përpara tërmetit në të. Në ditët në vijim do të përpiqemi të sjellim informacion në lidhje me këtë fakt. Ndërkohë që autoritetet përgjegjëse janë të hapur për të sjellë komente mbi këtë çështje. Për pallati me numër 14 në rrugën Petraq Boshnjaku, Instituti i Ndërtimit vendosi demolimin e tyre për shkak të dëmtimeve të mëdha në strukturë. Ai është ndër 3 objektet që kanë nisur të rindërtohet, ndërkohë që në të gjithë bashkinë e Durrësit janë rreth 30 pallate të shëmbura nga IKMT-ja.